Ne në intervistën e javës këtë herë më ndryshe se takimeve të tjera, kemi vendosë me ju sjell këshilla për një ushqyeshmëri sa më të mirë nga nutricionisti i Natura Terapi Gëzim Lind Shahinaj. Ai po ashtu ka fol edhe për prurjen më të re të kësaj kompanie që është lider në treg e bëhet fjalë për Dr. Slim. Dobësimi është procesi i humbjes së peshës trupore. Zakonisht përmes kombinimit të një diete të shëndetshme, aktivitetit fizik si dhe suplimenteve ose terapia të ndryshme. E pikërisht për këtë në Zoom do t'ju informoj në lidhje me Dr. Slim, e cila është një formulë e avancuar natyrale që ndihmon në përshpejtimin e metabolizmit, zvogëlimit të oreksit, djegien e dhjamit të tepërt, rregullimin e tretjes dhe pastrimin e trupit nga toksinat. Nutricionisti i njohur Gëzim Lind Shahina ishte i ftuar në Zoom ku mes tjerash foli rreth produktit më të komentuar të momentit, Dr. Slim. Natura Terapi gjithmonë mundohet me sjell produkte sa ma inovative. Domethanë edhe mundohet që gjithmonë mu kanë sa ma lartë në atë aspektin edhe cilësisë edhe të efektivitetit. Të dy produktet janë 100% natyrale, kanë baza bimore. Dr. Slim Powder, që është kjo këto, kjo domethanë ka një përbërje prej bimës së glukomananit, gjithashtu përmban edhe tërshanë, lëvoren e tërshanës, edhe këto e mundësojnë që me pas, mu kanë e pasur edhe me fibra, edhe me proteina. Çka ka me lujt rol tash kjo pluhur, është që kjo ka me tregu, ka me kriju një lloj mase sikur gell në pjesën e lukthit. Edhe në momentin që krijohet si lloj gelli, atëherë ka me, nuk kanë me pas mundësinë me konsumu ushqim qysh kanë konsumu ma herët. Kjo ka me reduktu minimalisht 30 deri në 70% pjesën e ushqimit edhe konsumimit të saj. Tjetër që ka me ndihmu është që ka me detoksifiku organizmin, pastron zorrët, e rrit energjinë e organizmit edhe trupit tonë, edhe mundëson që me pas një lëvizshmëri sa më të mirë të ushqimit nëpër zorrë. Kurse, përsa i përket produktit të Dr. Slim kapsula, e cila i ka 90 kapsula një paketim, kjo ka përmbar, për, e përmban kanellën, ekstrakt të uthullës mollës edhe gjithashtu përmban edhe ekstraktin e kafës jeshile. Krejt këto njihen që janë për detoks, për pastrimin organizmin, pastrimin e enëve të gjakut, largon edhe problemet me uh, yndyrën në gjak e kështu me radhë. Kjo tjetër që ka me pas rolin kryesor është që ka me përshpejtu metabolizmin edhe gjithashtu ka me mundësu që të njëjtën kohë me djeg kaloritë e tepërta pa u mundu edhe pa pas edhe aktivitete fizike. Dr. Slim sugjerohet të përdoret nga personat mbi 18 vjeç, kurse gratë shtatzëna nuk mund të jenë konsumuese këtij produkti. Shahinaj përmend edhe faktin se disa nga klientët janë të përhershëm, pra përdorues të kolagjenit të famshëm. Kena mujtë me vrejt gjatë pjesës së porosive që e kanë marrë produktin e Dr. Slimit, e kena vrejt që ata kanë qenë edhe përdorues të kolagjenit. Edhe kena vërtetu që me të vërtet produkti i kolagjenit e ka dëshmu aq shumë veten, sa që ka kriju një lloj besueshmërie aq të madhe, sa që prap janë kthy edhe te pjesa e produktit tonë tjetrit, që është Dr. Slimit. Edhe asnjani prej tyne nuk e pas dyshim që a ka me ndihmu ose jo produkti i Dr. Slimit. Gëzim Lindi ndan me shikuesit e emisionit në Zoom edhe disa këshilla për një ushqyeshmëri sa më të shëndetshme. Është e mira me pas një lloj jo një dietë, po muj me thonë një regjim ushqimor. Në këtë rast, deshtën apo s'deshtën kanë me pas një lloj regjimi ushqimor shkaku i Dr. Slim Powder që është. Është e mira që me reduktu ato ushqime që kanë shumë yndyrna, që kanë shumë kalori, që janë brumra, pjesën e karbohidrateve. Por që së shpejti, për krejt ata persona që dojnë me pas edhe ushqimin e shëndetshëm, Na kena me ba edhe një lloj plani ushqimor cilën ka me formulu në formë edhe në suaza të përgjithshme që ka me mundësu secilit që edhe me largu kilogram edhe prej anës së suplementeve, pra Dr. Slimit, edhe gjithashtu prej anës së planit ushqimor që kemi me kriju shumë shpejt. Cilat janë ofertat e fundit që vijnë nga Natura Terapi? Mundohemi çdo herë me sjell oferta ndryshe, me sjell oferta të reja, me sjell kombinime që kanë me u përshtat njëra me tjetrën. Momentalisht për sa i përket produktit të Dr. Slim, e kemi ofertën 1 plus 1 me çmimin 35 euro. Kurse për pjesat e ofertave tjera për sa i përket kolagjenit, tashmë veç jemi me një ofertë 3 pako kolagjen, që e kanë mundësi me zgjedh cilën do shije që e dëshirojnë, edhe gjithashtu edhe një vitamin D3 me 90 kapsula për vetëm 47 euro. Gja që e ka një kombinim fenomenal njëra me tjetrën. Vitamina D3 dihet që është edhe ajo për energji, për pjesën e kockave, lëkurës, edhe gjatë kësaj sezone duhet me marr vitaminën D3, shkaku që nuk është që ekspozohemi shumë në diell, edhe me marr sasinë e duhur të kësaj vitamine. Kështu që një kombinim i tillë ka me sjell efekte të jashtëzakonshme. I ftuari për fund e ka një mesazh për ata që akoma nuk janë bë pjesë e familjes së madhe të Natura Terapi. Na tash jemi tu u mundu shumë që me të dërgu nëpër pjesën e intervistave dhe të emisioneve sa ma shumë përdorues të produkteve tona. Sidomos pjesën e imazheve publike, shkaku që ata kanë një lloj impakti ma të madh, edhe kanë besueshmërinë taman fiks. Kështu që kena desht që secili prej klientëve tanë që e kanë përdorë produktin, me i dërgu nëpër intervista dhe me ju tregu ndjenjën edhe kënaqësinë edhe komplet atë rrugëtimin që e kanë pas me produktet tona. Kështu që përmes tyne jena mundu që sa do pak me sjell edhe komente edhe të klientëve tanë, por gjithashtu e kena mundësu edhe një lloj channeli në pjesën e Instagramit, ku e kemi kriju enkas vetëm për klientat tanë, ku munden me nda eksperiencat e tyne me produktet tona. Gjithashtu një të mirë tjetër që e kemi me pas, është që në atë channel kena me tregu edhe shumë benefite tjera të produkteve, produktet e reja, ofertat, zbritjet e krejt kështu me radhë. Çka pas Dr. Slim? Kena mendu jo vetëm për Dr. Slim, po edhe shumë produkte tjera që ka pas kërkesë, por që vëmendje të madhe kemi dhënë kësaj kampanjës së dobësimit, pra me Dr. Slimin. Por që ekskluzivisht kena me dhanë ndoshta me një intervistë tjetër për produktet e ardhshme që kanë me ardhë nga Natura Terapi.